Ai, dole me biciklet. Është mirë. Mirë. Po si ndodhin gjallë? Po si... Po tani... Po uni pa mikrofonat, se nuk shikoj e fëtyre zonë. Këtu gjithmonë ben këtu. Jesh makina tretë që na hynë brenda në shpi. Është makina e tretë. Ju, bashkërët ju konfliktua me efektivin? Me personin? Po tani, si burrat. Aji e qëlloja rau këtu? Të qo që qëlloja me? Po që të dy që të themu, me thonjë këshu. Dhe kaq. Ka qëlluar me pistolet polici? Qëllim zepi që? Sepse policia në njoftimin për shumë ka thënë që qëlloja. Se me që i ishte polic, pa dashje, kishte mrapa dhe... Jo, ka qëlluar, kanë zjerë armën? E shpimin. Po shkrepi arme, pse rezervoa, shkrepi arme. Policia e kanë zjerë. Shkrepi, se si, që të dhe me qëllim, pa qëllim. Ishte ideu? Nuk e di. Ishte ideu? Policia kështu më thamë. Që ishte ideu? Që ishte tetë. Po si, për ta më luar. Më kështë zërë suratin, nuk i që të një ullit. Po që të ullit e gjojtë. Jo, ishte. Por këtu qoj e aty. Ikë që të duke shumë. Hajde qoj e aktu oki. Si ka ndodhë në gjarja? Në një gjusë dy pancerek, si ne ishim në gjurë në atë kohë. Aty paset gjurë një gjurëm dhe dola unë në balkon. Pashtje e shumë makinat, u qunë, zbritëm poshtë. Vetëm një ishte i vetëm atje brenda. Edhe kur pam në kohën që burri pa makinu që ishte e që të copë këshu nga mrapa, i tha e shiko që më keberë. Aji, kam i gjerët shau, beri. Konflikti për këte që. Për qëfar ishte konflikti dhe një? Se e burri pa makinë në ti që ishte hequr pjesa brapa këshu. Se tani e ka futur që këshu e jetë. Edhe i tha i shiko se që më keber. A i shau, filloj pas taj me të sharme. Pra, a i e shkutu, ajo makinën që është parkuar aty është makina juaj? E jona. Makinë e ti u morë me karotrecë, që në ora 4-5-2 në sejshë. A i erdi në rotondua dhe u futë brandë në shpim tuaj, po, në okurin tuaj dhe po, ka goditur dhe një makinë, makinë po, tuaj? Po, po, po. Dhe pasaj... Bashkëshorti u plagos në gishtë? Një këtu i ka ndodhë një djegi, këshu. Aha, nuk është se ka dëmtime të rëndë? Jo, nuk ka. Nuk ka dëmtime të rëndë. Faleminderit. Rrezikshëm shumë është kjo rotondoja këtu, sepse nuk është hera parë që automjetet... Ky është kompleti, ky është kompleti rrezikshëm. Këtu vetëm ditën dhe me të ecësh me duke zbatuar rregullat e qarkullimit rrugor. Një për një dhe pale shumë i vështirë. Mendo pasaj që njerëzit lëvizin natën e orë pa orë, është një ndëhyrje të mërësisht, thjesht e vetëm për të sjellë, për të rritur numër vdekjesh. Juve jeni vllai i zotris? Po. Si ka ndodhur ngjarja? Kjo ka ndodhur natë. Ka ndodhur në orët e vona të natës? Kjo automjeti që ne shikojmë mbrapa, është automjeti i zotris? I zotit, dhe shtëpis. Aha. E tur, një parkuar, e ndjerë thjesht, vetëm kur ka në punë të veta personale, ka makinë familjare. E rrje parkur, e në plëbis. Kur ka ndodhur ngjarja? Këte e mora mësova tani, bile këte e mësova në përmjet jush, të gazetarëve këtu, në përmjet lajmeve. Ndërko, vëllai juaj është i plagosër? Unë nuk e kam takuar për hirtë të vërtetës, nështë sa jo ngjera, nuk e kam takuar vëllain. Sepse dikush nga ju nga kolegët, ajme pyetën për adresën. Edhe korespondoj emri, i dhe mi emri, dhe është i mëlla. Edhe vi këtu mbas jush. Ajo që mund të flasë unë, është thjesht e vetëm për ndëhyrje që është bërë në rrugën këtu. Për një gjarët si që ka ndodhë, nuk flasë do të asë një gjithë, sepse janë një pa informuar. Falenderoj.